në shtabin e Adem Demaçit, a do të vinë shqiptar prej Turqie apo prej Evrope, prej Amerike? Prej Turqie nuk erdh asnjë. Po defende. Asnjë s'ka ardhur. Muslimani jemi edhe yti. Asnjë. Prej Evrope. Po po. Prej Evrope. Kan ardhur të gjithë dhe kanë dhënë jetën. Më falni, unë jam autor i librave për gjenocidin sërb. Popi e ka urdhërua babën me dhunu e qikën. Popi sërb, nuk e thëmë cili ven, e ka dhunu, e ka drejtu e djalin me dhunu e nanën. Se kanë bërë asë njëni asë tjetëri, nuk ka kësi rastë në butë, të se ka bërë asë Hitleri. Edhe i ka lyë me benzin dhe i ka djegët katërti. Unë e marrova, s'kam që thamë ma. Kishme shku me blokën e dytë të marketingu dhe shme i thujnë pjesën e fundit. Mosë më pëtë një ma. Marketing, themi pas pak. Të marketingut, jemi në pjesën e fundit. Art Nikola Gjufka, kisha pas dëshirë një mesazh. Po bëj një mesazh të shkurtër. Ne me gjithmend, siç ja dham premtimin shqiptarëve që do shkonim në maratonin e Veçanit, me gjithmend shkuam. Nuk arritëm dot të bënim atë që ne dëshironim, sepse na ushtruan dhunë. Na larguan po. Na larguan por me dhunë. Të lutem theksoje sa drejt. Me dhunë. Por unë i them shqiptarve që mendimin tuaj, mendimin e pushtetit, mendimin e Zotit, mendimin e hoxhallarve, të moderatorve, historianve, kaq të mirë dhe të përgatitur, dhe mendimin tuaj ne do